Mirëmëngjes, Kati, dhe javë të mbarë. Faleminderit të dashur, e mbarë qoftë edhe për ty. Faleminderit shumë. Shumë mirë. Mirëmëngjes dhe ju të dashur Ambisa, ju uroj si gjithmonë një ditë bukur dhe ju ftoj këtu te këndi joni gatimit për të parë se ta që do përcjellim për juve sot dhe çfarë do të bëjmë për ju sot. Neve kemi filluar faktikisht sepse do të bëjmë një tavë, është një recetë shumë e thjeshtë për përgatitur me makarona, që mund të përzgjidhni makaronat që juve keni në shtëpi. Unë përdora këto, do përdor këto në formë elbi dhe do të përdor dhe një paketë nga këto perime të ngrira. Që këto na jap atë që them gjithmonë, nëse i kemi, domethënë janë gatime të shpejta faktikisht. Ky lloj gatimi bëhet edhe kështu se si mund t'ua them tani. Domethënë të marrim të gjitha produktet që do të kemi për recetën, që nga kjo paketa e ngrirë kështu siç është, do të hedhim makaronat, paketën e ngrirë, vaj, krip, piper, domate, qepën, edhe pa e kaluar fare kavërdisje, të gjitha në tavë edhe në furrë. Ajo bëhet në momentin që duam, domethënë që ta kemi më të lehtë si recetë, dhe tjetra që është ajo që konsumohet në moment. Nëse duam pastaj që këtë lloj gatimi ta konsumojmë edhe për vaktin tjetër, duhet me dojë mos të bëhet kjo lloj kavërdisje, sepse ngjitin makaronat, edhe këto perime, domethënë nuk ashtu. Dhe sigurisht që edhe tjetër shije kanë nëse bëhet një kavërdisje lehtë. Dhe siç shikoni, unë ka përzgjedhur qep, të cilat tani qepët e njoma është ajo që kam thënë edhe herës tjetër, kanë formuar atë kokën dhe domethënë më pak të gjelbër dhe më shumë të bardhë. Kështu që janë të mira për t'i përgatitur sepse janë më të lehta faktikisht dhe kombinohet shumë mirë me këtë lloj gatim që ne do të bëjmë sot. Pra kemi hedhur qepë, do të hedh këtu edhe domate të freskët do përdorim. Është koha e domates tani edhe sigurisht kemi thënë gjithmonë që bën edhe më të lehta si gatime. Ndërkohë këtu kam vendosur edhe ujë, të cilin këtu do të hedhim edhe një lugë nga kjo mix erzash. 2 filxhan ujë, sepse do të kem 1 filxhan makarona. Pra do të hedh makarona faktikisht tash do t'i vendos ose i bën një kavërdisje në tigan, ose vendosni në furrë, kështu si do t'i vendosun, edhe nxehet edhe tava dhe kështu që është më mirë kur i vendosim në furrë. Po, ndërkohë që kryejmë edhe paralelisht 2 procese pune në të njëjtën kohë, shtojmë. Unë do të hedh një lugë gjallë. Sepse do të ndaj atë sasi, nëse mund të shtoni vetëm vaj, domethënë në fillim fare. Por nëse doni domethënë që t'i jepni një tjetër shije, në momentin që vendosni makaronat në furrë, që të si thua të piqen, se nuk është se zihen në këtë moment, i hedhim edhe pak krip. Kujdes se pjesa e kripës, me që kisha në dorë pak piper. Mos më e kthy te tasi prapë. Jo. E vendosim në furrë. E vendosim në furrë, ndërkohë që unë ju kujtoj se me çfarë po gatuajmë ne sot. Me siguri ju i njihni tashmë, duke qenë se produktet me Randri janë të njohura për syrin dhe për shijen tuaj, por do doja t'ju rikujtoja se gjithçka që ne do të kemi sot të shkruar në recetë, që kemi këtu mbi këndin tonë të gatimit, mund t'i gjeni në të gjitha pikat e dyqaneve në Randri si në Shqipëri ashtu edhe në Kosovë, jo vetëm që është një zgjidhje ideale për vaktet tona të gjitha orëve të ditës, por në Randri kujdeset që të na sjellë ekskluzivisht edhe marka të produkteve ushqimore që vështirë se i gjeni kudo tjetër, natyrisht, po me kaq pasion, sigurinë ushqimore dhe vlerat që ne i kemi të domosdoshme, sepse ushqimi është shëndeti ynë dhe gjithçka që ne konsumojmë nga mëngjesia deri në mbrëmje do të përkthehet në shëndet për ne dhe për të gjithë familjen tonë. Duke qenë se sot po gatuajmë një recetë me perime të ngrira, të doja t'i propozoja Orogel, që është pikërisht kjo logoja këtu, që bën diferencën e produkteve të ngrira që ju gjeni në tre, kujdesuni që të ketë këtë emër dhe sigurisht që variantet ju i keni të pafundme, jo vetëm në miksin e perimeve që mbajnë paketime të ndryshme, sigurisht në frigoriferet e ngrira të dyqaneve në Randri, por edhe në sasije, nëse gatuani për më shumë persona, keni sasije paketime më të mëdha në kilogram, nëse gatuani për më pak, apo nuk doni të riktheni në frigorifer, keni dhe paketimet e vogla. Sigurisht makaronat, me qenë se sot i kemi sërish pjesë të recetës biologjike. Këto janë po që kemi vendosur për të bërë neve, vendosëm në furrë. Kemi edhe këto që janë pa gluten. Këto faktikisht mendoj një ditë t'i bëjmë me kungull. Makaronë me kungull? Po. Vërtetë? Bëjnë shumë të mirë. I sjellim një ditë. Ti sjellim të enden.
Nëse keni, merrni një pako makarona, 2-3 kunguj dhe do t'i bëjmë bashkë këtu në studio. Shumë të thjeshta në mënyra për të treguar. Krijon receta. Po, mendoj domethënë që ta bëjmë se është kështu verore dhe aq më shumë tani që bëhen edhe sallatra të ndryshme. Domethënë sallata të ftohta me makarona edhe me perime. Do t'rregojmë her pas here, tani është muaj domethënë që temperaturat janë të larta dhe kemi nevojë që të konsumojmë sa më shumë sallatra të ftohta faktikisht këto, por edhe kjo tavë është një tavë e lehtë. Por edhe të rrim edhe më pak kohë në kuzhinë, se duhet thënë është vërtet e vështirë të qëndrosh mbi sop tani orë të tëra, se dhe temperatura ambientit ngrohet, duhet qëndroj me kondicioner pastaj për kohë më të gjatë. Por zonja vështirësohet puna, se dimri ka një lezet më vete kur gatuan, po ngrohet dhe ambientin e shtëpisë. Ndërsa tani nuk e duam shumë, prandaj dhe kalojmë në ato gatime të ftohta edhe të shpejta. Dhe tash në fillim fare mënyrën se si mund ta bëjmë, domethënë t'i hedhim të gjitha në tavë përbërësit që neve kemi menduar që të përgatisim këtë tavë dhe i vendosim në furrë. Nuk ka nevojë domethënë që të rrim të bëjmë këtë kavërdisjen. Po thash që nëse neve e bëjmë këtë tavën dhe do ta konsumojmë në drek, por do të na ngelet edhe pak më mbrapa, duhet me patjetër të bëhet kjo kavërdisje makarona se tash që ato qullose. Dhe sigurisht që edhe shija ndryshon në mënyrën që bëhet një kavërdisje e lehtë, një zbutje e lehtë e qepëve domates së freskët, siç e shikoni. Edhe do shtoj këtu edhe pak hudhër. Nëse keni hudhër të freskët, mund të shtoni të freskët. Nëse s'keni, i shtoni këtë hudhrën pluhur. Që është sërish një zgjidhje dhe një alternativë shumë e mirë, jo vetëm se gjendet gjithmonë në shtëpi, se ndonjëherë na mbarojnë urdhrat e freskëta dhe harrojmë t'i blejmë, por edhe për personat që e duan aromën edhe shijen, por nuk e kanë dëshirë ta kenë në të dukshme në gatim dhe shpesh është mangin nga pjata. A mund ta shohim pak recetën tani, këto të gjithë përbërësit që ne kemi përmendur dhe kemi nisur të gatuajmë, të listuar në ekran për ta patur më të lehtë ta fiksoni kështu të gjithë recetën e plot që nis edhe javën në këndin ton të gatimit dhe është tavë me makarona dhe perime. Ne duhet një pako perime të ngrira, 250 gram makarona, një qep, 2 thelpinj hudhra, 3 domate ose një filxhan pure domatesh, një lug me miks erzash, 5 lug vaj, krip edhe piper. Kjo është e gjithë receta e plot. Ka të shohim dhe të tjera, të prezentojmë çfarë do bëjmë tjetër apo? Hedhim këtë direkt, domethënë, i kthehemi që ta kemi këtu, që me një herë të nxjerrim dhe tavën dhe ta vendosim këtë, ta përfundojmë si recetë, mos të kemi. Tani këto paketën e hedhim siç është kështu. Po. Nuk ka nevojë, domethënë që mirë, është ka të gjitha brenda karrot, fasule, misele, speç, dhe kombinon shumë mirë me makaronën kjo lloj recete. Po. Kështu që e ndihmojmë pak të na hape, s'ka problem për pjesën e lëngjeve. E lëni në temperaturë të ambientit, jo të shkri dhe plotësisht, kështu siç është. Tani Anila mundet të vazhdo se pse po. Tjera, po. Okej, shumë mirë. Shohim pak se çfarë tjetër do të gatuajmë sot. Recetat në vijim janë për pjesën e dytë, meqense në këtë pjesë të parë do të mjaftohemi vetëm me recetën që lexuam edhe kemi nisur të gatuajmë. Do të sillim një puding me oriz. Na duhet një filxhan oriz, 2 filxhan ujë, 1 litër qumësht, 2 lug niseshte, 4 lug sheqer, 3 të verdha vezësh, 2 pako vanilje dhe kanell për servirje. Shumë mirë kjo receta më duket. Dhe tjetra, sallat me salcë Cezar, 2 fileto pule, 1 lug miks erzash për mish pule, 1 tuf sallat jeshile, 1 konserv misri, 2 feta buk, qep të njoma, majdanoz, 4 lug salcë Cezar dhe djath parmigiano. Edhe salata Cezar është një alternativë shumë e mirë në këto ditët e nxehta të verës dhe është e plotë. Shumë njerëz me një sallatë Cezar kryen edhe vaktin e drekës sepse ka edhe fileton e pulës brenda, ka edhe perimet, bukën e thekur, domethënë që krutonin që e bëjmë vetë. Po, i ke gjitha aty. Ngelet bukë e ftohtë, e presim në kubik të vegjël, ja kemi aty në anë. Unë i kam hedhur pak vaj, i kam spërkatur me pak hudhër, këtë hudhër pluhur, pak krip dhe kam vendosur në furrë, domethënë, dhe pak krigon. Një përzierje dhe i kemi gati atë krutonin atje në furrë as 5 minuta dhe është gati. Nuk ka nevojë që ta blejmë krutonin. Krutonin e përgatisim vetë në shtëpinë.
Ja e kanë nxjerrë Ani, Madje faleminderit. sallata Ani, për Cezar kujtonin. është një zgjidhje kur na mbesin filetot e pulës që mund t'i kemi gatuar në një vak tjetër dhe nuk janë konsumuar, sepse i coptojmë dhe i kthejmë në sallat, edhe buka kur ftohet e thekim edhe ja shoqërojmë, ja shtojmë përsëri sallatës duke shtuar shumë pak përbërës të djerë. Kati po më thonë që ne duhet bëjmë pushim tani. Se thash që të vendosja orizin për të zier. Po mi ti na i tregon çfarë do bëjmë. Edhe se nuk është e nevojshme ta shohim. Bashkimi i tavës, domethënë, me perimin do të hedhim brenda dhe do hedhim dhe 2 filxhan ujë të valuar, domethënë që ne kemi vendosur edhe një lugë nga miksi i erëzave, do të bëhet bashkimi, do të vendoset në furrë për të bërë gati. Ndërkohë këtu kemi oriz, një filxhan oriz, të cilin e kemi të larë mirë disa herë dhe tani këtu do ta hedhim në tenxhere dhe këtu në tenxhere do të shtojmë edhe e zurë me dorë tani nga shpejtësia s'ka gjë, do shtojmë dhe 2 filxhan ujë. E ta lëmë të zjedi. Shumë mirë. Procesin tjetër do të tregojmë më mbrapa. Dhe ne përfitojmë nga kjo koha e shkëputjes që kemi për të bërë bashkë përbërësit e tavës me perime edhe makarona që treguam pak më herët, të presim dhe orizin të zihet dhe kur të kthehemi bashkë me Katerinën në kuzhinë do të përfundojmë të gjitha recetat. Këtu jemi, ju vazhdoni që ndroni me News 24. Jemi rikthyer, ndërkohë që Katarina po bën plane, këtë do e vëmë aty, këtë do ta bëjmë gati ta çojmë këtu. I themi tani për ju. Se ne mbaruam me tonën. Po, të kemi mundësinë për t'i përgatitur dhe për t'i bërë gati për në fund. Atëherë të dashur Anvisa, neve thamë që do të bëjmë edhe një sallatë me një salcë Cezar që siç e shikoni e gjeni këtë, domethënë të përgatitur, të gatshme, sigurisht që ka një situatë proces pune për të bërë, jo se nuk e bëni dhe vetë, por në momentin që e gjeni kështu të gatshme, pse jo, mos ta bëni, domethënë duke shtuar ato produktet e tjera që është sallati e shile në vend të iceberg, domethënë është ajo sallata tjetër që është tipike e Cezarit, po ne e bëjmë sipas mënyrës tonë me kushtet tona që kemi këtu në vendin. Po, bëj shumë e mirë. Është edhe e freskët dhe mirë dhe sallatën jeshile neve e kemi shumë të mirë faktikisht. Të mirë kemi, vërtet. Sallatën jeshile dhe qepët e njoma i kemi të mira shumë edhe bëhet si thua sallata shumë e mirë. Atëherë mo të lëm këto gjëra, ndërkohë që unë kam lënë këtu kam një zgarë si një lloj tigani që nuk ngjit. Juve nëse keni ndonjë tigan që nuk ngjit dhe nuk keni të njëjtën gjë, nuk ka problem, mund të përdorni atë. Është e rëndësishme që të jetë që mos të ngjit sepse duhet bërë pjekje dhe jo skuqje, sepse nuk do të hedhim vaj. Kështu që tani kemi këto filetot edhe nuk i pres më të holla se nuk dua dhe të më thahen. Filetoja është shumë delikate për punën e pjekjes. Por atë që unë do të bëj është siç e shikoni këtu, përveç se kësaj miksë që është të përgatimi, me erza, kemi dhe një miks erzash që është enkas për filetot e pulës. Për mishin e pulës, themi jo filetot e pulës, për mishin e pulës. Si për pulën e plotë ashtu edhe për krah pule, për koshat e pulës, për zgarat të ndryshme të mishit të pulës, për fileto, pra ka të shihen karakteristike dhe i jep dhe një ngjyrë shumë të bukur gjatë pjekjes. Ne kemi provuar edhe kur kemi pjekur në të njëjtën zgar, por në furrë krahët e pulës dhe dalin vërtet sikur i kemi pjekur në zjarr, jo në furrë. Vetëm atë që dua t'u them Anvisave, është shumë e rëndësishme që mirë është ta bëjmë më përpara këtë marinimi, e kupton? Po, të qëndroj pak. Të qëndroj dhe prandaj ai quhet marinim. Marinim nuk quhet ky që bëhet në moment edhe vendoset për të skuqur, për të pjekur. Duhet që të bëhet pak më përpara. Që të kaloj, ta thithë gjithë. Ta lëmë në frigorifer dhe ta kemi gati. Dhe një diçka tjetër që duhet të them Anvisave që asnjëherë nuk e nxjerrim, domethënë mishin nga frigoriferi direkt dhe vendosim për të pjekur ose për të skuqur. Duhet me patjetër të qëndrojë në temperaturë të ambientit 10 me 20 minuta për të fituar, domethënë atë ngrohtësinë në brendësi që të zbutet mishi dhe të ngelet i butë. Jo ta vendosim me njerë, sepse ai të kuret dhe bëhet i fortë në brendësi dhe nuk as dhe zihet shpejt, por thahet. Kështu që janë ca gjëra këto që u a them. Duken të vogla. Duken të vogla, por kanë shumë rëndësi të madhe. Tani nuk e hedhim vaj neve në tigan. Mos e kemi shumë të lartë atë temperaturën apo e lartë? E lam që të ngrohet, marr temperaturën, do ta shikojmë në momentin që është. Se e shoh që ka filluar të. Do ta shikojmë, domethënë. Ja, e bëjmë kështu dhe e kthejmë nga të dy anët. Ajo tava duhet të jetë bërë gati avasha Nila. Gati.
Kemi bërë edhe një tavë me makarona në formë elbie dhe perime, kemi përgatitur në pjesën e parë, videon e së cilës mund të shihni pak minuta më vonë në YouTube, në 2 kanalet tona zyrtare, në News 24 dhe Villa 24, sepse po të filloj t'ja u shpjegoj tani me siguri nuk do ta keni shumë të qartë. Nëse e shikoni nga fillimi në fund, do të kuptoni se si është realizuar e sigur që do të jetë shumë e shëndetshme dhe pse jo, një drekë e shpejtë dhe e shijshme që mund të nisni edhe ju javën sot. Sigurisht diferencën në këtë rast e bëjnë ndër të tjera edhe produktet që ne zgjedhim për të gatuar, ndaj sot jemi duke gatuar me produktet Neranzi, të cilat i gjeni kudo në Shqipëri, në Kosovë, në çdo lagje, pranë shtëpisë tuaj, me siguri do të ndodhet një tabelë Neranzi e cila ju thon që të zbuloni gamën e gjerë të produkteve të pafundme që gjeni në këtë logo. Atëre, do ta lëm që të bëhen për një 5 minuta nga njëra anë, dhe pastaj do ta kthejmë nga ana tjetër. Ne do ta shikojmë në momentin që ajo fillon zbardhet mishi në pjesën si thua 3/4, themi që është gati për të kthyer dhe nga ana tjetër, sepse nga ana tjetër nuk e lëm kaq shumë. Dhe tjetra duhet të them që fillimisht e vëmë nga pjesa e lëkurës, nuk e lëm ta heqim fileton thjesht pa lëkurë, e përdorim me pjesën e lëkurës. Ajo është që e mbron për të bërë atë pjekjen fillestare, domethënë të fillimit. Dhe tani besoj do të merremi me ëmbëlsirën. Çfarë do përgatisim? Ajo që kemi bërë deri tani është të kemi zier orizin. Orizin që Katerina ka zgjedhur sot është Carnaroli, që sërish e gjeni në dyqanet Neranzi, është fantastik në fakt, e dalloni që në paketim, po. Arborion ke përgatitur ti? Po, mora atë sepse kisha. Po. Atë kam përgatitur. Po, është kjo kokra rumbullake. Se kur zihet bëhet akoma dhe më i bardhë. Më i bardhë bëhet ai, sepse edhe lahet. Tani këtu do të hedhim 2 lugë mirëseshte. Do të hedhim 3 të verdha veze. Edhe do të hedhim edhe qumshti. Okej. Do të hedhim dhe vanilën, do të hedhim dhe sheqeri. Këtu bashkë të gjitha. Po, i trazëm të gjitha bashkë. Vanilje dhe sheqer. Një lugë të kafes nga kjo vanilja esencë. Do të hedhim edhe sheqeri. Kati, të lutem, nëse mundet, po. Faleminderit. Jo, faleminderit unë, Anila, që e thua, sepse faktikisht mirë është që anvisa të shikojnë se që bëjmë. Po, ndaj. Hedhim edhe qumshi. E përzijem të shkri, do me thënë, një seshtja, pak sheqeri, të tretën të verdhat e vezve, edhe këtë masën do të hedhim brenda tek pjesa e orizit që kemi zier. Okej. Pra, ne kemi një puding me oriz, që ngjan me sultjashin apo jo? Po, diçka e tillë, po faktikisht sultjacin nuk i hedhin vezë. Jo, nuk i hedhin, me vërtet? I hedhin vezë, i hedhin ndonjë lugë gjallë për brenda, ka mënyra të ndryshme, fantazira të ndryshme. Po kjo quhet puding që bëhet edhe me oriz, bëhet edhe me pjesë, domethënë edhe me bukë. Edhe me bukë. Në vend të orizit mund të përdorim bukë, edhe hedhim këtë masën që neve përgatisim dhe e pjekim në furn në një banjomari. Nuk piqet ashtu. Po, ta shpjegojmë pak atë procedurën e tavave që ti kishe vendosur. Tani këtë masën e përgatitur. E hedhim te orizi që orizi është zier, do me thënë ka ngelur vetëm ajo pjesa është përthitur komplet ujë. Të doja të thoshe. E afrojmë pak këtu që ta përzijmë. Që të mpikset një seshtja. Tani do mpikset pjesa e një seshte, sa ngeli pak qumështu, se do të gjithin 1 litër qumësht. Sa të mpikset pak, këtu, si që shikoni, kam vendosur, do me thënë, ujë të ngrohtë, dhe vendosim tavën të cilën ne do të vendosim pjesën e orizit, do me thënë, të përgatitur, sa të filloj që të mpikset, dhe do të vendosim në furrë pastaj që të piqet dhe të na krijojë atë një kore si përfaqësore, do me thënë, të lidhet dhe piqet në banjomari me qëllim që të ngelet e butë, mos të thahet, sepse po ta vëmë ashtu, ajo thahet. Nësa kështu, ngelet e butë. E ndihmon shumë pjesa e... Anila, nëse ke mundësi të lutem të ma trazosh këtë sa të filloj të më pjetë, sa të shikoj një qikë ato
sa unë ndjen ka aroma e vaniljes këtu. Dhe fileto të bën nga njëra anë. Dhe në të njëjtën kohë jemi duke gatuar 2 receta në përgatitje dhe tretën e kemi në furr. Po, nuk e di nëse është bërë. Mos nuk e kemi ndezur. Ndezur, po. Ja, sa të filloj edhe qumshi të marri. Mirë, sa të filloj, unë do ta heq atë nga furra, sepse është bërë gati. Po, mund ta heqim. E tregojmë një tavë, meqense ka përfunduar dhe pastaj përqendrohemi vetëm tek sallata dhe te pudingu me oriz, i cili do të vendoset gjithashtu në furr, por pasi të jetë trashur e gjithë masa, që dhe pak do t'i duhet, duke qenë se ka një seshte, dhe me njerë do filloj. Sa e mirë doli. Dhe shumë e mirë. Po pra. Do me thënë... Edhe sa thjesht është përgatitur. Shumë thjesht është përgatitur, do ta lëm pak të qetësoj dhe do ta servirim edhe në pjatë që të shikoni mënyrën se si janë bërë dhe makaronat. Makaronat para se neve të hidhim këto perimet, të dashur anëvista, sepse nuk e lam atë momentin që të shikonit, na u bën, si thuash, morën atë ngjyrën bezh, bashkë me atë gjalpin dhe kripën dhe që hodhëm brenda, krijuan, do me thënë, një shije shumë të mirë, do me thënë, u poqën në një farë mënyre, dhe më brapa shtuam edhe perimet që ne përgatitëm bashkë me qepe dhe domate, shumë e thjesht për të bërë gati, thjesht që juve të keni një paket nga këto të ngrirat dhe e bëni, si thuash, gatimin për 25 minuta, se haq do në furr, nuk do më tepër për të bërë gati. Shumë e thjesht. Një gatim veror, i lehtë, shumë i shishëm, dhe si që shikoni, shumë perime, shumë lloj perimesh ka brenda, që kungull, shikojnë këtu bizele, karotë, patate, fasule, çfarë nuk ka brenda? Fasule të njoma, barbunja, do me thënë kokra të njoma. Po. E tani do të përgatisim edhe sallatën, apo do presim të na bëhet, si jemi? Kemi 9 minuta kohë? Ka filluar? Ka filluar, se sa të mpikse do ta hedhim brenda neve pastaj. Okej, do të them unë sa po të jetë gati. Si janë filetot? Filetot, avash po, na bëhen gati, por duan. Duan edhe pak. Është ajo që ju thash, që unë nuk i preva, do me thënë, që të jenë më të holla dhe të piqen më shpejt, sepse mund të piqen më shpejt, por mund të ngelen të thata, do me thënë, bëhen të thata. I dua që t'jetë të buta në brëndësi, të ruajnë ato lëngjet, dhe të kena të shijen e duhur, do me thënë, filetoja. Vetëm të pjesa e filetos është ajo që ju thash më përpara, që duhet marinimi të bëhet më shpejt, do me thënë më herë, të paktën akoma edhe që në darkë që ta bëni, marinimi do t'jetë akoma dhe më mirë, sepse i zbut e aromatizon më mirë filetot e pulës dhe sigurisht që kanë një tjetër cilësi pastaj në pjekje. Tani, këtu për sallatën, neve thamë, si që shikoni, kemi këtë sallatën e freskët, kemi salcën që e kemi gati, gjithashtu këtu kam edhe një konservë misri, por juve mund të shtoni çfarë mund të ndodhet në shtëpi. Këtu i shkon akoma edhe ndonjë kastravec, ndonjë domate, domatinë. Pra, si ato që mund të ndodhen. Nuk ashtu thjesht, salca edhe filetoja e pulës është ajo që bën diferencën. Faktikisht edhe bën edhe më të plot me pjesën e kësaj, pastaj të bukës së thekur. Dhe është, si thua, një zgjidhje kur kemi bukë që na ka ngelur, bukë e ftohtë, e presim dhe kemi jo vetëm për përgatitur këtë lloj sallate, por akoma edhe një lloj tranaje mund të ta kemi për ndonjë supë për të serviruar. Kështu që bukët gjithmonë mund t'i bëni kështu kruton, edhe kështu t'i konsumoni, sepse bëhen shumë të mira dhe të shijshme. Tani misrin e kemi gati, këtë e kemi gati, ajo që ngelet duhet të marrë drasën, sepse do ta lëm fileton pasi. Dhe do duhet të shohësh pak edhe trashësinë e pudingut, nëse është ai që duhet, apo duhet ta lëm edhe pak. Shikojnë çik? Filloi të mpikse. Filloi, tani ka filluar, po. Filloi të mpikse. Tani nuk e di, ma neve na e merr tava të gjithën, por nëse s'na e merr do hedhim një sasi dhe tjetrën do ta hedhim në një tavë tjetër. Po se s'na merr, kështu që po është tamam në atë momentin e dur për ta kthyer tani në. Nuk të duhet luga, jo. Jo, faleminderit Anila. Të lumshim. Se mendon se nuk e nxë tava? Do të thonë nuk duhet të mbushet plot? Shikon, nuk e di nëse do ta shikojmë. Okej.
Ta kthejmë më mirë me këtë që të bëhet shpejt, sepse edhe kohën e kemi shumë të... E kam tamam. Tamam, është po pra. Tani këtë përgatitjen e kalojmë në furrë, kështu? Po. Me gjithë avon tjetër, ashtu siç është. Ashtu siç është. Op, prit se kemi hedhur në qikë si tepër. Duhet heqim pak ujë. Kujdes mos është e nxehtë. E nxehtë është, po s'ka gjë. 3/4 duhet, do me thënë që t'i vi. Okej. Edhe akoma paska. Se është ave hollë. Është ave hollë, po. Tani është në rregull. Okej. Të lutem, a hapa Lila? Po. Se dhe djeg kjo. Kujdes duar. Atëherë, kjo po me oriz në furrë sa duhet të ri? Tani do një 15 minutë. E do një 15 minutë. Do më thënë që të bëhet gati. Tani, sa të bëhet ajo, neve tu, tek salata do të hedhim tani këto gjitha me radhë. Nisri. Ka që në fjedhë më shumë. Të shojmë këto, dhe me thënë, tina janë bërë. Këtë do t'a lë akoma më tepër. Këtë do t'a heq këtu. Edhe, ndërkohë që e heqim, nuk e presim me njëre, e lëm të qetësohet pak, dhe pastaj e presim. Që të mpijet, themi neve në momentin se kështu, nuk pritet kollaj. Ajo, si thuash, është e ngrohtë dhe lëshohet, nuk pritet. Po, e kuptoj, që ta dalin fetat e pastra. Bravo, të dalin të pastra fetat. Edhim edhe bukën. Këtu kemi djathë parmizan, do t'i hedh pak tani në momentin e parë. Edhe do t'a hedhim edhe tjetër në pastaj. Ndërkohë që kjo është dhe ajo shia përfundimtare. Ja, mbaj me këtë thikën, s'ka gjë. Kujdes. Salsa Cezar. Kjo jep shumë shije. Është e gatshme. Majoneze aromatizuar faktikisht me përbërës të tjerë, është si thuash e pregatitur nga kompani që janë, do me thënë, enkas për këtë punë. E të lëm këtu të shu tani. Këto nuk i marim dhe i vrasim shumë, themi ne, do me thënë, thjesht, duan shumë kujdes, do me thënë, në mënyrën e kur i trazojmë. është shumë salate e mirë, mua më pëlqen jashtëzakonisht kjo lloj sallate. Është e freskët, tani në Bear do me thënë konsumohet goxha. Mbas sallatës së fshatit që themi neve, është ajo sallata që bëhet me domate, kastravec, është kjo me djathë të bardhë. Kjo është sallata që vjen mbas saj. Ja, ku e kemi në ekran edhe recetën e salatës me salcë Cezar, është shumë e thjeshtë për të përgatitur. Pra përveç salatës jeshile që duhet a bini të freskët, pjesën tjetër i gjeni në dyqanet në rancës, sigurisht dhe një fileto pule mjafton për të mbushur një tas plot, sepse nuk është se do konsumohet vetëm fileto pule, kështu që është një pjatë e cila është edhe plot, si thamë më herë, pra nuk është thjesht një sallatë shoqëruese, por vaktin e darkës është mos e mjaftueshme edhe për njerëzit që duan të kenë një kujdes në shëndet, sepse fileton e pulës ka, gjë që rekomandohet edhe në personat që janë duke mbajtur një regjim ushqimor. Atë që duhet të tregoj anviseve nëse shikon, do me thënë që është kështu zbardhur, atëherë themi që është e pjekur, ja, kur s'ka roz, kur e shtipim kështu dhe së nxjerr roz, është pjekur filetoja. Në kuptoj. Nëse ta marri. Ti hedhim edhe pak.
Dhe e bëm, mbaroj Mbaroj të duke lumshin duart. i shtuar edhe këtë djathim parmezan, Ato fileton ose tjetër gati mund ta heqim nga se nuk na duhet. do ta fikim tani ato neve dhe ta lëm. Ishte pak më e plot ajo dhe prandaj dhe e lam që të tjetër, sipas dëshirës mund t'i shtojnë akoma edhe ndonjë gjethe majdanoz sipër, e freskon. Nuk është se si shkon. Sipas dëshirës mund të shtojmë erza të ndryshme. Po. Ndonjë majdanoz, ndonjë, si thua, borzilok, edhe pse dhe në mënyrën tradicionale, do me thënë të sajën, nuk është se e ka, por unë mendoj për ta freskuar sigurisht që do t'ishte I jep një lloj lezeti. Mirë, ne duhet të shkëputemi, do t'i vendosim edhe pak jeshillë, që ndërkohë pudingun mendoj që të mos e nxjerrim, sepse nuk ka ndonjë ndryshim të madh nga pamja që e futëm në furr pak më herët, kështu që merr atë ngjyrën e kuqe. Po. Ajo është ndryshimi, do me Por thënë pak më vonë do t'a gjeni në Balkan Web. Pra pasi të jetë pjekur, do jetë receta, video që përshkruan mënyrën e përgatitjes edhe i pjekur i dal nga furra. Kati të lumshin duart për gatimet e kësaj të Faleminderit, edhe hëne. këtë nuk kishim mundësi që ta nxjerrni, se kemi kohën fare. Jo, nuk e kemi kohën fare, është koha e marketingu tani, kështu që ajo është mëse e dukshme, besoj. Thjesht, do me thënë Do të ja tregoj shikoni makaronat nga me brenda. makaronave, do me thënë Okej. se sa i shkrifët bëhet. Kjo është Të lumshin duart. pyetja e saj. Faleminderit Kati. Faleminderit e dashur, kënaqësi, faleminderit e ju të Faleminderit. dashur anvisa që qëndruat me ne, nga unë Katerina Miropafshim, kalofshin një ditë sa më të bukur në vazhdim dhe miru takoshim nesër këtu me receta të reja dhe mos hezitoni t'i përgatisni familjet tuaja se vërtet do të ngeleni shumë të kënaqura. Miropafshim. Shkojmë në publicitet dhe kthehemi në panel me të ftuarit.